Protesta e kundër protesta, si dhe akuza mbi procesin e numërimit të votave, kjo është panorama në Filadelfia, qyteti një prej shteteve përcaktuese për rezultatin e zgjedhjeve, Pennsylvania. I've seen the pictures on TV of Kam parë në televizor njerëz tek numërojnë votat në qendrat e votimit në Filadelfia me maska në fytyrë dhe bluza me fotografinë e Bidenit. Kërkesa për të ndalur procesin e numërimit të votave do thotë mohimi së drejtës ligjore për të votuar. Kandidati demokrat për president Joe Biden, i cili ndodhet shumë më pranë se presidenti Donald Trump për të arritur kufirin prej 270 votash elektorale për të siguruar fitoren, foli për besim e bëri thirrje për qetësi. Democracy is sometimes messy. It sometimes requires Ndonjëherë demokracia është e rrëmushme, ndaj dhe duhet pak durim. Ky durim është përblyer tashmë prej më shumë se 240 vitesh me një sistem qeverisje të cilin e ka patur zili e gjithë bota. Ndërkohë presidenti Trump akuzoi demokratët, por pa paraqitur prova, për mashtrim si dhe përpjekje për të grabitur zgjedhjet. If you count the legal votes, I easily win. Nëse numërohen votat e lishme, unë fitoj me lehtësi, por nëse numërohen ato të palishme, kjo është një përpjekje e tyre për të na vjedhur zgjedhjet. Ndërsa numërimi i votave vazhdon, provat për manipulim kanë qenë të pakta. Megjithatë, zyrtarët e fushantës së zotit Trump po krijojnë terrenin për të ankimuar rezultatin e zgjedhjeve, duke nisur me 10 procese gjyqësore lidhur me numërimin e votave në shtetet kyçe, sikurse Georgia, Michigani dhe Pennsylvania. I think they will do that in all the states where the margin of victory. Mendoj se ata do ta bëjnë këtë në të gjitha shtetet ku diferenca mes kandidatëve është e ngushtë, me shpresën se disa prej këtyre ankimeve mund të përfundojnë në gjykatën e lartë me një shumicë konservatore 6-3. Në Nevada, zyrtarët e fushantës së zotit Trump ngritën një padi, por pa ofruar prova se në këtë shtet kishin votuar me 10 mijëra vet pa qenë banor të tij. They continue to count. Ata vazhdojnë të numërojnë votat palishme. Kjo është e papranueshme. It is unacceptable. Zyrtarët e fushantës së zotit Trump fituan një proces gjyqësor duke siguruar që përfaqësuesit e tyre të kishin një qasje më të mirë tek procesi i numërimit të votave në Filadelfia. Por një ankimim i ngjashëm në Michigan, nëpërmjet të cilit kërkohej ndalimi i numërimit derisa vëzhguesve të fushantës së zotit Trump të sigurojnë mundësia për të parë nga afër procesin e numërimit të votave, u hodh poshtë. Një tjetër padi gjyqësore në Georgia, ku akuzoheshin zyrtarët e zgjedhjeve për përzierje të fletëve të pavlefshme të votimit me ato të vlefshme, u hodh gjithashtu poshtë. Zyrtarët e fushatës së zotit Biden e quajtën morinë e proceseve gjyqësore një strategji për të ngritur dallg. They are meritless and nothing more than an Ato nuk kanë asnjë bazë dhe kjo nuk është asgjë më shumë se sa një përpjekje për të shpërqendruar dhe vonuar atë që tashmë është e pashmangshme. Joe Biden do të jetë presidenti i ardhshëm i Shteteve të Bashkuara. Tashmë gjithë vëmendja është përqendruar tek Pennsylvania dhe Georgia. Presidenti Trump i duhet i fitojë të dyja këto shtete për të siguruar një rrugë drejt shtëpisë së bardhë, ndërsa zoti Biden mund të bëjë edhe pato, nëse ruan avantazhin e tij të ngushtë në Arizona dhe Nevada.